Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni me edicionin informativ të orës 15:00. Një shpërthim ka ndodhur të mërkurën para mesnatës në një ndërtesë të pabanuar në Zubin Potok, pron e ish-kryetarit të komunës Stevan Vulovic. Kryetari Zubin Potokut Izmir Zeqirin ngjarjen e mbrëmshme ka quajtur sulm kundër jetës dhe pronave të qytetarve. Zëvendës drejtori policisë Mitrovicës së Veriut Veton Elshani tha se dyshohet përmjet të eksplodues, ndërsa deri më tani nuk dihet se kush qëndron prapa sulmit. Ky objekt i pabanuar në ndërtemesi për pronë e ish kryetarit të komunës së Zubin Potokut, mbrëm pak para mesnatës, ishte cak i një mjeti shpërthyes. Pa po, mbrëm para mesnatës ka ndodhur një shpërthim në një pronë të një ish kryetarit të komunës së Zubin Potokut, Stevan Vulovic, dhe ky shpërthim është i katërti në këta tre mujt e fundit që po ndodh në komunën në Zubin Potokut. Kryesisht, mbrëm ka ndodhur te ai ish kryetar që dikun ka fillimi shtatorit, ne kemi pas një farë rasti të takohemi krejt rastisht me të, dhe kemi biseduar dhe kemi pi kafe me të. Mediat sërbe kanë bo buj duke ofenduar, duke quajtur tradhëtar se gjoja pas ka nejt me mua, natyrisht edhe mua, si uzurpator, targetimi, kështu që është boni buj në për mediat sërbe, edhe shpërtimet para prake kanë ndodhur gjithashtu të disa bashkëpunëtorë të mi, si që është drejtoresha e shëndetësisë Gordana Mihajlovic, të shtëpia saj dhe kanë ndodhur të një asistent për media që është Predrag Bozhovic, të shtëpia e tina, dhe ka pas dhomë materiale, do të thotë kryesisht të lënduar. Jo, mirë po, këto është në vazhdim, këta tre mujtë e fundit është shpërtimi i katërt. Unë besoj që organet e policisë janë në hetim me sipër dhe besoj që do t'i kapin këta aktorët e këtyre sulmeve që do i bojnë në një formë terroriste, mund t'i quaj, por krijojnë panikë dhe frikë të qytetarët. Kur që unë besoj shumë që organet e rendit së shpeti do t'i kapin dhe do t'i... Pra me dojnë që gjitha këtë sulme edhe sulmi i bërë që në lidhen për shkak të afërsis së tyre me ju? Po, unë besoj që kërkë po t'bile të ish kryetari ka ndodhë asësuj, sepse ishte një publikimi, një fotografi që ju e bonëm të pi kafe krejt normal edhe krejt rasisht në një takim shoqënuar të imi kështu, dhe më ndaj sulmet ndodhen mediatike të imi, për media sërbe ndaj tina duke quajtur tradhëtar, duke quajtur me lloj-lloj propagande në kundrejt tina, po edhe kundrejt meje, kështu që unë besoj që këtu lidhen paka shumë për të friksuar qytetarët, mos të bashkëpunuar me as me kabinetin tim, po edhe natyrisht mos me edhe ndaj sistemit, mos sistemu që ka kërkesa, na kemi me qytetarët shumë kërkesa për të punësuar bashkëpunu. Unë besoj që këta janë të orkestruara nga ata që po përpiqen akoma të mbajnë një farë sistemi paralel, të themi asesoj, besoj shumë që këto janë ato mbeturinat e ati mekanizmit të rojeve të një mbrojtës civile, si që quajnë ata, por natyrisht kanë lidhje edhe me grupet e radhojqiqet e këtadion. Unë besoj që këto janë ato grupet që po i bojnë të. Çfarë janë informacionet e policisë për këtë rast deri më tani? Mbrëm rrethorës 23:30, pak para mesnatit, ka ndodhur një shpërthim i cili është dëgjuar në Zubin Potok. Policia ka shkuar në vend të ngjarjes dhe kemi hasë në një shtëpi të pabanuar, e cila ishte në ndërtim e sipër, e cila nuk është përfunduar ende, pronë private, ku ka ndodhur shpërthimi. Aty ka dhomë materiale, mirëpo nuk ka të lënduar në njerëz. Njësitë relevante policore kanë dalë mbrëm në vendin e ngjarjes. Dyshohet se kemi të bëjmë me një mjet eksplodues, po për llojin edhe sasinë edhe gjitha këto është çështje tash e hetimeve dhe nuk kemi duke diskutuar për atë tim. Ka deri më tani ndonjë të dyshuar apo jo? Nuk kemi të dyshuar, jemi duke punuar në drejtim të ndëshimit të rastit, po të lënduar nuk ka, kjo është më rëndësi për ne. Po ky është shpërtimi i katërt në komunën e Zubin Potoku, derisa edhe në komunat e tjera si në Zveçan, jo shumë larg, pra që në fund të muajit që lam pas ndodhi një shpërtim tjetër. Çfarë siguria në vend në veri, pra marr parasysh gjitha këto shpërtime që po ndodhin? Situata e sigurisë në veri të vendit është e qetë, është delikate, duke marr parasysh zhvillimet që po ndodhin këtë vend, po është e qetë.
këto janë të rastet të izolume me që kështu, apo të cilat jetohen nga ona jonë. Po për informimin e juaj dhe qytetarve, policia e Kosovës e bën krahasimin para banjskës dhe mas banjskës. Kështu që për neve kësë situatë konsiderot jetë e qetë. Duhet me pas shumë zhvillimet dramatike të mëdha këtu në mënyrë ne të jetë situata jashtë kontrollit. Ajo që është më rëndësishme thonë është që situata në veri të vendit është nën kontroll. Përfaqësues të partisë në pushtet janë përgjigjur kritikave të emisarit gjerman Manuel Sarrazin, i cili tha se qeveria duhet i kryej me kohë obligimet e saj, duke i referuar themelimit të asociacionit që sipas tij do t'i hapte rrugë antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Deklaratat e Sarrazinit, deputeti lëvizjes vetëvendosja Agon Batushaj, quajti reflektimi qasjes së BE-s për plotësimin e kërkesave të Serbisë në kurriz të Kosovës. Ndërko, opozita i rekomandon qeveris që t'i marë seriosisht porosit e aleatve. Kjo është faktikisht thyrja dhe parimit të dialogut, sepse marveshja për asociacionin është në kuadër të disa marveshjeve dhe nuk ka qenë asë parë asë fundit. Prandaj ne kemi kërkuar që të kemi një parimësi së i përket dialogut dhe zbatimit të marveshjeve dhe kemi pa që këtu zbatimi marveshjeve nga ana Serbisë dhe ndërmjetësuesit ose sipas dëshirës, pra është e marrin një marveshje të cilën ata dëshirojnë dhe thonë kjo duhet të zbatohet, ndërsa marveshjet e tjera nuk i zbatojnë apo nuk bëjnë presion për zbatimin e tyre. Prandaj Kosova ka kërkuar për një kohë të gjatë që të ketë balancim, të ketë parimësi, të ketë sekuancim të balancuar të kësaj. Dhe më e mira mundshme është të kemi një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe përfundimtare ku njëja është në qendër, se fundja e dialogut duhet ta ketë një epilog dhe përderisa nuk është njëja si qendra e këtij dialogu, atëherë për çka është duke ndodhur dialogu? Dhe kjo çka ka thënë Sarrazin është komplet qasja e Bashkimit Evropian deri tani e ndërmjetësuesve që ti plotësojnë kërkesat e Serbisë në kurriz të Kosovës dhe Kosova pra të paguaj për qetësimin e Serbisë. Dhe kjo është një çështje e gabuar sepse dim që Serbia nuk qetësohet, kërkesat vetëm do t'i ashpërsoj dhe do po thënë në vazhdimsi parimet e një dialogu në përgjithësi që është në drejtën ndërkombëtare dhe kjo mund të shërbejë edhe si pretekst ose model për shtetet e cilat janë edhe më problematike. Pra nuk po e mendoj ndërkombëtar që kjo mund të përdoret edhe si pretekst për të tjerat. Ajo që duhet ta di secili qytetar i Kosovës është që Gjermania është vend mik. Porosit që vinë prej zyrtarëve të lartë, shtetit gjerman do të merren seriozisht. Konstatimi i parë është se kjo qeveri asnjëherë nuk ka pas politikë proaktive. Në secilën temë që lidhet me forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar, ajo ka qenë reaktive. Ka reaguar deklarata për shkak se vetë s'ka pas politikë aktive, proaktive, karshi temave që janë lidhë që janë temat në bakë. Në raport me deklaratat e zotit Sarrazin, janë dy çështje që dua t'i them. E para, edhe shumica dërmuese e Bashkisë Ndërkombëtare ka qenë e vonuar në adresimin publik të problemeve që i ka shkaktuar kjo qeveri. Në qoftë se shkojmë mbrapa, Gjermania ka qenë mbështetja kryesore e kësaj qeverisë në gjitha pikat e vonshme, duke filluar nga qeveria kaluar, mirë për edhe qeveria tani e majtë që u dheqen nga kancelari shumë. Pra dhe Bashkësia Ndërkombëtare është vonë. Tani, në këto rrethana, janë dy elemente që duhet të ndërtoj. E para, forcimi i subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës nuk ndodh në Evropë pa Gjermaninë, pa Francën, pa Kuintin. Forcimi i Kosovës në rrafshin më gjon ndërkombëtar nuk ndodh pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Albin Kurti bashkë me Ministrin e Mbrojtjes e Jugut Maqedoncin janë takuar me zëvendës Kryeministrin e Polonisë Krzysztof Gawłowski, i cili gjithashtu është Ministër i Çështjeve Digjitale. Diskutuam për marrëdhëniet ndërshtetërore, agresionin rus në Ukrainë, ndihmën që është duke ofruar Kosova në përkrahje të popullit Ukrainas dhe për potencialin për bashkëpunim me Poloninë në sektorin e teknologjisë si mundësi e dy anshme për fitimi, ka njoftuar maqedonci në Facebook. Temë tjetër diskutimi ishin përgatitjet dhe rëndësia e bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve gjatë presidencës polake të Këshillit të Bashkimit Evropian në pjesën e parë të vitit 2025.
Paraprakisht, Kryeministri Albin Kurti ka biseduar me diasporën shqiptare në Poloni. Në një komunikat për media, zyre Kryeministrit njoftoj se Kurti ka diskutuar për përkushtimin e mërgatës dhe kontributin e tyre për progresin dhe zhvillimin e Kosovës. Po ashtu bëhet e ditur se Kurti ka thënë se Polonia është një partner i rëndësishëm me të cilën synohet të thellohet bashkëpunimi në shkëmbime ekonomike, mbrojtje e siguri dhe ndërveprim kulturor mes shumë fushash të tjera. Ministria e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvala me ftesë të ministrit për Evropën dhe punë të jashtme të Francës po merr pjesë në konferencën e 45 të ministrore të organizatës ndërkombëtare të frankofonisë që po mbahet sot në Paris. Në një njoftim të MPJD-s thuhet se kjo pjesëmarrje është një mundësi e rëndësishme për Kosovën për të avancuar interesat e saj në skenën ndërkombëtare dhe për të krijuar lidhje të reja të rëndësishme bashkëpunimi me vendet anëtare të ONF-s. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka filluar dëshmitari i 95 i zyrës së prokurorit të specializuar në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Ky dëshmitar është duke dëshmuar në seancë të mbyllur dhe pritet që si e tillë të përfundoj. Ndryshe, zyra e prokurorit të specializuar më 30 shtator 2022 ka dorëzuar aktakuzën e konfirmuar të ndryshuar ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit, e cila përbëhet nga 10 pika me akuza, ku këta të fundit ngarkohen për krime lufte e krime kundër njerëzimit. Federata e Sindikatave të Shëndetësisë së Kosovës deklaron se dialogu me Ministrinë e Shëndetësisë ka ngecur, pasi siç thuhet, ata asnjëherë nuk ftohen në komisione. Këto pretendime të Federatës Sindikale i mohon në Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia, i cili thot se federata çdoherë është prezente në komisione, si dhe dialogu social po vazhdon. Dialogu social në fakt ka vazhduar për disa javë, disa muaj me Federatën Sindikale të Shëndetësisë. Është tani do të bëhet një kontratë kolektive, e cila nuk do të ketë më kontratë kolektive sektoriale vetëm për një sektor. Javë kam sqaruar këtë punë, ashtu si që javë kam sqaruar se çdo gjë që kanë kërkuar në raport me përmisimin e rrogave, në raport me përmisimin e kushteve teknike dhe infrastrukturore, çdo raport me rrezikshmërinë ku ju kam thënë edhe jemi dakorduar që të kërkojnë edhe ne do të jemi të gatshëm pajisje shtesë të profesionet që kanë rrezikshmëri të shtuar dhe çdo gjë tjetër që është brenda kësaj pjese, na kemi qenë të gatshëm edhe jemi akoma të gatshëm që t'i plotësojmë. Sa i përket punës së dialogut social, kjo është një çështje domethënë që është duke u bërë në një dialog me të gjitha sektorët, jo vetëm me shëndetësinë, dhe besoj që pastaj një kontratë përbashkët do t'i adresonte të gjitha këto, përfshirë edhe kërkesat e Federatës Sindikale të Shëndetësisë. Në çdo komision pa dallim, jo si antar të grupit punus, por Federata Sindikale e Shëndetësisë janë vëzhgues. Dhe sa herë kanë kërkuar që t'jenë vëzhgues në një proces, ose në një komision, ose në një bord, ne nuk i kemi refuzuar. Federata është për shembull vëzhguese edhe në bordin e SSKUK-s, ku çdo gjë që flitet aty, flitet një mënyrë transparente, në fakt përveç federatës aty janë edhe shoqëria civile, janë edhe mediat që janë këtu, sepse mendoj që transparenca është jashtëzakonisht e rëndësishme, edhe sa i përket informatave që qytetarë duhet i marrin në këto raste, por edhe sa i përket punëtorve shëndetësor për vendimet që merren në borde, në komisionet e tila, që duhet të njoftohen në kohë reale, e besoj që këtu federata e ka bërë edhe po e bën punën e tyre. Ndërsa në qendrën klinike universitare të Kosovës, sot është përuruar klinika e re e ortopedisë.
për të cilën u tha se është me kushte moderne dhe ndikon në ulljen e listës së pritjes për pacientët. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia theksoi se kostoja e ndërtimit të këtij objekti është rreth 2.8 milion euro. Drejtori i klinikës ortopedisë Gjavit Gashu shprese pacientët e repartit ortopedisë që janë në klinikën e kirurgjisë nga java e ardhshme do të zhvendosen në ambientet e reja të kësaj klinike. Një klinik moderne, prej mbi rreth, në fakt, 3500 metra katror, me 22 dhoma dhe 24 shtretër, që do të thotë se jemi nga 2 pacient në një dhomë, dhoma me klimatizim, dhoma me mekanizm thirjes për infermier dhe mjek, dhoma për regjistrim të secilit mjek dhe infermier që vjen në kontrol pas thirrjes pacientëve. Jam jashtëzakonisht i lumtur që kjo klinik moderne me gjithë këto investime që dikun janë rreth 2.8 milion euro, tash po hapet dhe është në shërbim të pacientëve të cilët do t'i marrin këto shërbime në këto kushte moderne. Në blokun operativ që është duke punuar, ka punuar gjithnjë, ndërsa është vendosja e pacientëve, sepse kemi një pjesë në klinikat e vjetra, këtë klinika kirurgjisë, zhvendosja pacientëve bëhet për javës tjetër, sepse janë në proces programet operative tyne, që mos të pengohet puna në pjesën operative, zhvendoset për javës tjetër pacientëve. Për këto dhe informacionet e tjera, mund të klikoni edhe në portalin tonë rtv21.tv. Mirëmbrëmje.